Ndihem realisht i nderuar që më dha mundësia të jem pjesë e super ekipit fitues të Tiranës si përfaqësues i Partisë Socialiste dhe për më tepër përfaqësues i Njësisë numër 1 ku edhe të gjithë ju banoni, jetoni dhe do votoni në 25 prill. Jam një djalë i ri që më është dhënë mundësia të jem pjesë e këtij ekipi dhe pavarësisht moshës së re kam patur një rrugtim të gjatë profesional në disa sektorë, në shoqërinë civile, në sektorin akademik, ku kam shërbyer për gati 3 vite si lektor i brendshëm dhe jashtëm në degën e financës dhe kontabilitetit dhe kam patur fatin të bashkëpunoj me dhjetra dhe qindra të rinj të shkëlqyer si ju, në sektorin privat dhe për gjatë 8 viteve të fundit në pozicione drejtuese në sektorin publik, ku më është dashur të marrë përsipër sfida të mëdha në interes publik. Viti 2021 për ju është një vit i rëndësishëm. Është një vit i rëndësishëm për dy arsye. Ndoshta viti më i rëndësishëm në jetën tuaj. Arsyeja e parë lidhet me zgjedhjen që ju duhet bëni në jetë. Pjesa më e madhe për ju, ndoshta të gjithë për ju, jeni maturant dhe duhet të vendosni se në cilën degë do të studioni. Ky është një vendim që pa diskutim do të shënojë të ardhmen tuaj për shumë vite. Mund t'ju jap vetëm një këshill. Nuk ka rëndësi nëse studioni mjekësi, inxhinieri, financë, juridik apo një shkollë profesionale. Mundohuni të jeni më të mirët në çdo gjë që bëni. Investimi në arsim është investimi më i mirë që mund të bëni në jetë. Suksesin e kemi parë të vinë në shumë forma. Por ka vetëm një formë në cilën suksesi është jetë gjatë dhe i qëndrueshëm. Ai është investimi në dije dhe në arsim. Sfida e dytë, e cila te i kalon planin personal, por që rikthehet mbrapsht tek ju pa diskutim në mënyrë të drejtë për drejtë, është sfida për të ardhmen e Shqipërisë, për të ardhmen e Tiranës. Është sfida me cilën do përballemi të gjithë në 25 prill. Dhe ne kemi nevojë për ju, kemi nevojë për ndihmën tuaj, për mbështetjen tuaj, kemi nevojë për energjinë tuaj, që gjithë ajo punë e jashtëzakonshme e filluar gjatë këtyre 8 viteve nga Partia Socialiste, me në krye kapitenin tonë Edi Rama, me në krye të punëve në Bashkinë Tiranë kryetarin Veliaj, të përmbyllet për gjatë këtij mandati. Është një sfidë e jashtëzakonshme për gjithë ne. Tani ju sot jeni maturant, ju do bëni një zgjedhje për degën tuaj. Por përballja juaj në jetë, sfida juaj e vërtet do të jetë mbas 4 vitesh. Dhe mbas 4 vitesh ju duhet të gjeni atë Shqipëri që ëndroni dhe projektoni në mendjen tuaj. Dhe askush më mirë, askush më mirë se Partia Socialiste. Dhe Edi Rama nuk mundet ta ndërtojë Shqipërinë e ëndrave tuaja. Shqipëria duhet të jetë zgjedhja juaj mbas 4 vitesh, jo emigrimi. Kjo është motoja jon për gjatë gjithë kësaj fushate. Unë jam i bindur që me gjithë këtë energji që na karakterizon, ne do jemi në gjendje të ndërtojmë një fushat qytetare, një fushat larg shtifjeve, një fushat larg sharjeve, sepse kjo është fushata juaj. Kjo është fushata e të ardhmes tuaj. Ndaj unë falenderoj jashtëzakonisht për gjithë mbështetjen gjatë kësaj kohe që unë kam qenë angazhuar në Njësi numër 1 dhe jam i bindur që së bashku do ja dalim të arrijmë një rezultat spektakolar për të mirën e Shqipërisë të 25 prill. Pauzë atur shumë, duhet ja kaloj fjalën një mikeshe të veçantë, e cila gjithashtu i është bashkuar këtij super ekipi fitues tonit, Enedës. Faleminderit Enida. Faleminderit Alqit dhe suksese në këtë sfit kaq të bukur. Në fakt është një vit shumë interesant ky, por dhe shumë e bukur sepse kemi përpara zhvillimet dhe vazhdimin e një pune tepër të bukur që ka filluar që me vënien në krye të kryetarit ton Erion Veliaj. Dhe më lejoni t'ju them që me që ju jeni votues për herë të parë, që kur kam votuar unë për herë të parë, kam pasur një emocion tjerë zakonshëm, sepse më zhdukur vetja si kur tani, do la një dhe nuk do ketë më asim problem, do t'i zhjith vetë problemet. Jo, të votosh është një nga gjërat sigurisht më kryesore që na bën më të rritur, por të mendosh se për këtë votosh është edhe më rëndësishme. Unë mendoj që me këto zhvillime që ka ndodhur gjatë gjithë këtyre viteve, duke marrë për asysh jam edhe këngëtare, por edhe artiste, edhe nën, dhe sigurisht mendoham edhe për të ardhmen e vajzës time dhe të fëmijëve, të shoqeve të mia. Mendoj se ky është drejtimi i duhur, është
zgjedhje e duhur që ne të vazhdojmë punët përpara dhe të jemi të sigurt që kudo që të shkojmë të themi jam nga Tirana, nga Albania. Kam shumë kolegë që kanë ardhur dhe kanë parë ndryshimet në Tiranë. Kam shumë artistë që duan të vinë ta vizitojnë sepse kanë dëgjuar shumë për punën që bën një far kryetari bashkisë aty, një far Erion Vedia. Me shumë kënaqësi dhe pa u zgjatur, dua t'ju lë fjalën kryetarit tonë Erion Veliaj. Unë e shumë faleminderit për mbështetjen edhe për fjalët e inkurajuese. Shumë faleminderit Alqi për atë prezentim energjik, Gjengjeti për punën fantastike që bën me Rinin, po mbi të gjitha, gjithë grupit simpatik që kemi këtu që janë votues besoj për herë të parë, shumica, të gjithë. Kujtohet kur unë isha votues për herë të parë, vërtet e mbarova gjimnazin në 98, por ishte një vit super i mbrapsht. Pati një përpjekje në shtator të 98, historie famshme 18 shtatorit, ku po të njëtët njerëz që sot zihen me këndin e lodrave, me kërpudhën, kanë qenë njëtët dhe në ato vite. Pra kur jam qenë votues për herë të parë 18 vjeç, më doli bursa ose pranimi në Universitetin Amerik, dhe kapa avionin e fundit për para se rina si të mbyllej, jo prej pandemisë, po prej një pandemie që është në kokë të atyre që mendojnë që pushtetit, po të marrësh dy tanqe, një kalashnikov dhe një bazuka, ti mund të marrësh pushtetin. Në fakt, sulmojnë ndërtesën dhe nuk kuptojnë që shteti nuk është ndërtesë. Kështu që unë këtë mbaj mend kur unë isha 18 vjeç. Kështu që votën time të parë e hodha pasi isha në vit dytë në universitet, kur erdha për votimet kandidonte Edi Rama për kryetar bashkie. Edhe të njëjtën emocion si Eneta, kur ti thua, ky kryqi që unë do vë të emri i këtij Edi Ramës, potencialisht mund ta bëj Tiranën më të mirë. Edhe është një emocion që ti nuk e harron. Si thon gjithmonë, era parë nuk harron. Por, çështja është aja vleti, edhe të ndihesh ishe pjesë e skuadrës që i dha shumicën e besimit Edi Ramës, po sidomos atyre që votuan për herë të parë. Dhe që si rezultat pa një Tiranë që u pastrua nga parkurinia, nuk i di mbanë mund ato disko krokodili e Diana, ajo varka që ishte aty ku shtot shatërvane, për brezin tuaj duken si prallë nga e kaluara, për brezin tonë fakt ishin mënyra se si në njohim realitetin urban, ku praktikisht kush ishte i fortë mund të zaptonte një park, mund ndërtonte në lanë, lana që shihni sot dhe janë bërë pemët më të gjata se ne, ka qenë e gjitha me kioska, një favela nga ato që ne shohim filma për vendet botës së tretë, në mes të Tiranës, Sheshi Skënderbej, i gjithë me kioska, e pa imagjinueshme. Dhe ti kupton që vota ka fuqi, se mund zgjidhe robin tjetër, i cili do vazhdonte kioskëzimin, ose do zgjidhe njeriun që thojë jo, çdo gjë në vendin e vet. Do ketë një hapësirë publike, do ketë një hapësirë për të luajtur, do ketë një hapësirë për të shitur, por jo të gjitha bashkë, se nuk mundet. Dhe aty kuptova që vota ka rëndësi. Vota ka rëndësi, është një kontratë, ti merr njëri në punë. Ti merr njëri në punë. Dhe do marrësh në punë atë që ta bën punën. Jo atë që t'ikën nga puna. Dhe sot kemi një skuadër përballë që në fakt ishte në parlament të ikur para 2-3 vjetësh. Dhe që do ikën nga puna. Nëse secili prej nesh ikën nga puna, minimalisht gjobitet, i pritet rroga dhe sigurt që nuk e marrin më në punë. Sepse me drejtë në fakt, po ti gjesh amikë një herë, ti mund të kesh dy herë. Nëse një prej jush lë provimet, mendoni që e presin me lule, i thon ulu 4. Domethënë me një X mungesa humbet gjithë vitin. Dhe pyetja është që ne sot kërkojmë më shumë llogari nga një çumë dhe një gocë 18 vjeç, se ç'kërkojmë nga njerëz të rritur dhe të vaksinuar, të cilët ikin nga parlament. Secili prej jush këtu, nëse ikën nga mësimi, penalizohet ose me notë ose me mungesë. Ndërkohë që sot ne kemi përballë njerëz që thonë na besoni edhe një herë. Dhe ti thotë po pse? Pse duhet që vota, që është një kontratë? Është një kontratë pune. Do ta lidh me dikë që e ka kthyer në standard. Ikën nga puna. Prandaj vota ka rëndësi. Dhe të paktën të bijem dakord që vota ka rëndësi dhe pastaj të diskutojmë për kë votojmë. Po fillimisht kuptojmë çfarë rëndësi e ka si kontratë. Po shikoja maskën tënde me Batmanin. Dhe këtë vit realisht e kam kuptuar thellësinë e shprehjes jo të gjithë heronjt dhe superheronjt veshin pelerina. Si ne jemi mësuar me Batmanin, me Spider-Manin edhe me Supermanin. Shumica e herojve këtë vit veshën bluza të bardha.
si Najada Çomo dhe shumë të tjerë që ishin në frontin e parë të kësaj lufte. Se në luftën me armë kanë qenë gjysh shqiptarë, ose stër gjysh shqiptarë, partizanët me gjermanët dhe me nazizmin dhe me fashizmin. Por në këtë lloj lufte me një armik që ti nuk e shef, ishte kjo kategori që u thirr në luftë. Dhe nuk ishin ata që shkrenin pushë, por ishin ata që bënin injeksione, që mbasnin oksigjenin, që bënin skanerat e mushkrive, që jepnin recetën më ideale që të mos dëmtojë as mëlçia, po dhe të ishte antibiotik kundër infeksionit, kështu që betejë e parë ishte me këta njerëz. Dhe sot superherojnë janë si Najada, që veshin një bluzë bardhë. Sot superherojnë nuk veshin pelerinë, po ndosha kanë thinja dhe flokë të bardhë si Luljeta, e cila ishte superheroina gjatë kohës tërmetit. Dhe unë them më shumë se sa shtëpi u trondit shëndeti ynë mendor, u kris qetësia jonë psikologjike. Dhe unë besoj inxhinierja më shumë se sa të jepte garanci për krisjet në mure, shkonte shtëpi në shtëpi për dën garanci kryesisht për krisjet në shëndetin tonë mendor, dhe në ruajtje nga mendja e kokës. Dhe kjo është arsyeja pse edhe për votuesit për herë të parë ne kemi në krye, se unë e kuptoj që të them këtu historitë e 97-s dhe 98-s që i kemi lexuar librat e historisë, nuk kanë një relevancë. Po të flas për tërmetin dhe për pandeminë që gjenerata juaj do t'i mbajë mend derisa ju të bëheni me thinja, patjetër që ka rëndësi, se është diçka që ju e përjetuat vetë. Ne mbajmë mend 3 muaj karantinë me Enedën në 97-ën, kur vendi shkoi në kaos total pasi u humbën të gjithë kursimet e prindërve tanë në piramidat që Saliu inkurajonte në atë kohë si bankat zviceriane të tipit shqiptar. 3 muaj, po ai 3 muaj karantinë, duke parë vetëm mësimet në TVSH, na ka lënë gjurmë të rjetër. Sa herë që mblidhet skuadra ime ke Sami Frashi, skuadra, ajo gjenerata jon, ne themi, të kujtohet 97-a me ato 3 muaj, gjenerata juaj shkoi një vit e 3 muaj. Edhe prej tërmetit dhe prej pandemisë, secili votues për part, paktën një vit e 3 muaj i ka të shënjuara në jetën e vetë, do ta shoqërojmë tërë jetën me këto kujtime. Kështu që të vësh heronjt e këtyre dy krizave në krye të listës tregon që s'pari ne jemi një komb ose të paktën ne jemi një qytet në këtë listë që kemi propozuar për të votuar për të parë, që heronjt i vë përpara, jo mbrapa. Dhe jep shembull. Nuk flet për shembull, por e jep shembullin konkretisht. Ne duam që këta njerëz të jenë në parlament. Ne duam Luljeta të jetë aty në parlament për kodet e reja të ndërtimit. Tirana nuk e shëmtojnë kullat. Tirana e shëmtojnë të gjitha ato zgjëqet që ndërtojnë palejë, si diçka estetike dhe e bukur, si në New York, si në Londër, si në Paris, si në Tiranë rrin mirë. Diçka e shëmtuar që zë trotuarin që ndërtohet palejë, ku del balkoni dhe i futet teatrit të dhomës gjumit, ai është problemi, ai është shëmti. Kur ne themi që do kandidojnë Najada Çomo, themi heroina e ditës. Nuk është aty vetëm për një like, edhe për të thënë sa mirë që na shpëtua dhe na ruajtë të mendë kokës. Po është aty për të ndikuar si do përgatitemi më mirë për pandeminë e radhës. Kur vjen puna tek Rinia, ne kemi një listë fantastike, quhen edhe goca shtrinj. Unë merrem me sondazhe, shoh sondazhet çdo muaj, sikur grup mosha 18 me 30 vjeç, që është grup mosha rinore, të ishin të gjithë anëtarë të një partie, do ishte partia më e madhe e Republikës. Ne kërnojmë si hedhim tuç ata të tjerë, po të kishte Rinia një parti ekskluzive vetëm të Rinis, do hidhte tuç Partinë Socialiste. Në sensin e mirë të fjalës, pra do ishte grupimi më i madh në vend. Pse se jemi akoma një kombi i ri, në dallim nga Gjermania, vendet skandinave, Anglia, Franca, Italia, fshin, ne jemi shumë të rinjë. Po çështja është kemi në përfaqësues të rinis, Elio, edhe disa kolegë tjerë, Bora, Klidina, do më kemi disa koleg nga organizatat trinore që thonë jam aty për qënë zërë i rinisë. Edhe si që kemi bërë në këshillin bashkjaku, 50% me 50% janë gra dhe vajza, po 30% janë djem dhe vajza nga freshë, janë të rinë. Disa kanë votuar për herë të parë dhe kanë votuar për vetën e tyre për herë të parë. Edhe unë besoj që një parti që ja jep të mundësi, jep të avantaj të rinëve, i shkonë, i ka hije që të ketë detyrim për deputetët. Dhe unë shpresoj shumë që në listën e deputetëve, pavarësisht se ju keni deputet për njësinë tuaj, keni një ofertë të jashtëzakonshme me superheronjë të cilët jo detyrimisht kanë pelerinë, po në profesionin e tyre kanë qenë më të mirë. Dhe këtu duhet ndalem të alçi.
E me arë që kemi bërë një revolucion për ujin Tiranë. Sot jemi në fazën që 70% e Tiranës është me ujë 24 orë, po duhet punojmë për 30% që në tjetër. Projektet tashme kemi filluar dhe në të mandat do të kryjmë dhe këtë mision. Po nuk bëhej se tek vendi im dhe tek vendi Alqit ka pas të tjerë për para. Ka pas një tjetër kryetar bashkije para me dhe ka pas një tjetër drejtor për para Alqit. Po nuk ndodhi. Do të thotë që në njëherë nuk duhet vetëm puna dur, po duhet dhe njëri i dur dhe puna dur. Ndaj miqtë mi, unë ju falenderoj me gjithë zemër për këtë kohë. Kjo fushat do jetë një fushat të vegjitë pozitive, po kryesisht në këtë lloj formati, me ambientet vogla dhe do mundohemi që këtë energjinë të transmetojmë në përmjet medias. Por unë besoj që ne kemi jo vetëm skuadrën më të mirë, ku shikoj që përballë kemi fosile. Do të thënë, është e njëta skuadrë që ne kishim përpara edhe në 2017. Për një skuadrë që e mundëm një herë dhe që kthehet prapë. Ne prisnim që të kishim opozitën përballë, edhe Partinë Demokratike, ndërkohë nuk shohim asnjëri nga Partia Demokratike. Luli patjetër i pari, se i duhet siguroj vetë në vetë. Po imagjino, një njeri që se voton do të familja vetë, se janë gjithë me shtetësi tuaja, nuk kanë lidhje me Shqipërinë. Saliu, po që nuk del nga Gjiri Lajzit, kështu që çdo gjë komandohet në WhatsApp nga Gjiri Lajzit, kurse të gjithë të tjerët, së shpërqesh, të gjithë të tjerët janë kryetari Partisë Republikane, kryetari Partisë, domthonë Fatmir Mediu, ky i Verdecit, me që është dhe përvjetori tani, Nard Ndoka, i Partisë Demokristiane, po Krishterë Demokrate, se varsi këtë parti ka blerë së fundit, është njëkohësisht dhe Partia e Drejtave të Njeriut, që është partia e minoritetit grek, po dhe partia PDU-ja që me demek përfaqëson dhe deri dje komunitetin Çan, po tani janë bërë bashkë, pasi u përçan prindrit tanë dhe gjyshrit tanë me grek dhe me Çan, tani janë bërë gjithë bashkë, vetëm për vendet në parlament. Kështu që ne pritëm dhe thamë erdhi Champions Liga, dhe ndërkohë shohim një ekip dysma gjelash që është e gjitha kategoritë e treta, nga një antar i çdo skuadre për të krijuar një skuadër as për kalçet ose për ndeshje me fushë të madhe s'bëhet fjalë. Po nuk është kjo gjëja që është për të qeshur dhe për të qarë. Ajo që është për të qeshur dhe për të qarë është kur thonë t'i kthejmë gjëra si ç'ishin, se ishin mirë. Tani, është fakt që jeni këtu brez. Se po ta kishim bërë këtë bisedë përpara 10 vitesh, një pjesë e juaj do vazhdoni në universitetin te kristali dhe ke vitrina. Qeshni sa doni, po e mbaj mend se jam pak fare më i madh se ju. Kur tek vitrina, thanë, nëse nuk keni cash, mund të paguani në natyrë. Dhe shkoni në prindrit me dum-dum, dhe me latën e druve, dhe kishe një llogaritar që bënte vlerësimin e latës së druve, ose me damigjan rakije, ose me shishe verë, ose me kujtal të rush, ose me butë djathi. Kjo biblioteka këtu ishte një magazin, plerash dhe hedhurinash e pa imagjinueshme. Kur ishim në Ministri të Rinisë, përpara se të isha kryetar bashkie, kam shërbyer 2 vite në Ministrit të Çështjeve Sociale të Rinisë. Zbulojmë që qeveria, bashkia, kishte një pronë që duhet ishte qendër rinore. Ju atëre duhet keni qenë në 9-vjeçare, mos ka boj, në shkollë fillore. Dhe në atë kohë, ishte tek rruga Kavajës. Bashkia e kishte dhënë për strip club, balerina që vini nga ku diun ku, dhe që gjithë natën praktikisht ekspozoi trupi vajzave, në strip club duhet ishte qendër rinore, dhe kur ne vajtëm ta kthenim qendër rinore, bashkia e Tiranës, nga atëherë drejtohej nga Lul Basha, e cili nuk shkonte në punë fare, 2 vite nuk vajti fare në punë, u zgjua të nxirrte policinë bashkiake kundër ministrisë që të mos prishej strip clubi dhe të kthehej qendër rinore. Fatmirësisht e fituam atë betejë, u kthyen qendër rinore, u kthye kjo në bibliotekë, u bë një bibliotekë tek rruga Mine Peza, biblioteka Musimeko Galari tek Vasil Shanto, Petrozhej tek Njësia 9 dhe kështu me radhë biblioteka si kjo. E fundit që është më e rëndësishme, arritëm në kaq pak kohë ta ndryshonim imazhin e Shqipërisë, sidomos të Tiranës. Edhe unë e vlerësoj atë që tha Eneda kur i vin shokë e miq. Tuaj, sidomos. Ata kanë më kollaj ta thon fjalën e mirë se nuk kanë këtë kompleksin ton që po e thash fjalën e mirë mos ma marrin. Po sidomos tuaj që vin në kohë ndryshme shohin diferencën. Mbajmënd kur aplikuam vitin e parë për të qenë kur qyteti Europian i Rinis, e gjithë juria qeshte, sepse unë sa kisha marrë detyrë nga Lul Basha dhe nuk fituam, e njerëzit tanë më falë. Po një qytet që nuk madhë me mbrasi gjë që s'është në radar, dhe akord sa unë druat, po deri tani ka qenë komplet out, pra që kur iku e Dirama dhe qyteti ishte në lajme për ngjyrat dhe për transformimin,
Ta shi më vjen keq, na refuzuan me buzëqeshje, po ishte më shumë buzëqeshje tallse. Ndërkohë vjet fituan kryeqyteti evropian i rinisë, kështu që në 2022-shin ne do jemi kryeqyteti evropian i rinisë. Çfarë do thotë kjo? Nuk ka gjë që nuk arrihet me punë. Edhe ajo që më pëlqeu ka ajo që tha Alqi është shqetësoni që t'jeni më të mirët në vendimet që merrni, në mënyrën se si jepni votën, në notat që keni, në pasionet që keni, dikush mund të ketë pasion IT, dikush pasion mjekësie, dikush shkencat sociale dhe solidaritetin, edhe ndaj besoj fort që e majta është partia e trinë, ose është filozofia e trinë, ku shikoj se çfarë bën Greta Thunberg, dhe një gotë 16 vjeç, edhe gjithë kauza e mjedisit, një gotë 16 vjeç e ndërkombëtarizoi. Të gjithë thoshim ngroja globale, po një njeri që tha ngroja globale, po tani duhet vendimi. Jo e ardhmes, duke thënë që rinia është e ardhmes, do thotë që ardhmes vjen kur, se çdo ditë ka një të ardhme ditën tjetër. Ndërkohë ajo tha jo, tani duhet sillemi sikur shtëpia është në zjarr. Kur shtëpia është në zjarr, ti nuk flet për të ardhmen. Ti flet tani se do shuar zjarrin tani. Dhe arriti të ndërkombëtarizohet. Një kaos tipik e të Tmajtës, që është një paqe me mjedisin, edhe me natyrën. Alexandria Ocasio-Cortez, njerëzit thanë, unë kam provu vetë, po çama kjo që ka shërbyer në barkë kamarierja do bëhet kongresmene? Jo vetëm u bë, po ka qenë zëri më i fuqishëm i Tmajtës në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Unë kam gjuhë vetë, kjo që ka shit fiq, do mundi këta kolosët dhe dinozaurët, pa tjetër. Në betejën mes një njeriu të gjallë me energji dhe një fosile, fiton gjithmonë njeriu, jo fosilet. Jo ata që janë bërë për muzeum. Ndaj miqtë e mi, kam mjaftueshëm shembuj në Shqipëri, kam mjaftueshëm shembuj në Suedi, kam mjaftueshëm shembuj në Amerikë, kam mjaftueshëm shembuj në botë. Çfarë fuqie kemi? Dhe nëse të gjithë ne, ata që votojnë për herë të parë, mendojnë që kjo është në fakt forca më e madhe politike, votuesit e rinj, atëherë të gjithë forcat e tjera do duhet që të nënshtrohen kësaj agjende. Ne kemi bërë këtë pakt me çuna dhe goca të reja në Këshill Bashkiak, me çuna dhe goca të rinj në parlament, me Alqin Njësinjë dhe me super talente në gjithë skuadrën, kemi një filozofi se si kemi ndërtuar strategjin tonë, jemi 36 kandidat, 12 në sulm, 12 mes fush, 12 në mbrojtje. Si që bëhet një ndeshje. Në qofë se gjithë çunat shkojnë në sulm, atër kush e rrupë portën. Po në qofë se rrim gjithë mbrojtje, atër kush e bën golat. Kështu që ne kemi një 12-çe, prandaj fola për Najatin dhe për Luletën, sepse sulmi që ne kemi është sulm ndaj pasojave të tërmetit për të ndërtuar sa më shpejt, sulm ndaj pasojave të Covidit për të ruajtur sa më shumë jetë, po edhe për të avancuar me të sulm me vaksinën. Kemi një mesfush, ata që janë më të konsoliduar, Alqi është tek ajo fash, Pandelimajko është tek ajo fash, Fatmir Xhava është tek ajo fash, shumë prej drejtuesve tanë, prej njerëz që kanë vite që punojnë dhe që pasojnë topa për sulmin, janë tek kjo fash. Kemi edhe një pjesë mbrojtje, ata që ruajnë portë, nëse mund të jemi gjithë në sulm. Ja dhe ata që thonë e prit pak, se kemi kundërshtarë hileqarë, kemi kundërshtarë që blejnë vota, kemi kundërshtarë të cilët bëjnë një lloj gastronomie ku vën pak garniturë rinore, po ndërkohë të gjithë kandidatët kanë kriminal. Na duhet një mbrojtje. E kjo është arsyeja pse kemi këtë strategji. Çunat po tundin kokën, se kuptuan fare mirë me jargonin e futbollit, gocat do duhet edhe pak, do të gjeni një analogji më të mirë. Ose si volejbol, ka i vit parë që zhyt topin, ka i vit dytë që pret topa që zhyta. Kështu që besoj të gjeni një analogji perfekte edhe për gocat dhe për sportet që janë më popullore për ta. Po në finale, e ne do të falenderoj shumë për mbështetjen, e vlerësoj jashtë mase. Më vjen mirë që kemi mbritur këtë moment në Shqipëri, ku si në Amerikë, një njeri thot, fakti që i artist nuk do të thotë që s'ka opinion. Në më kjo historia që unë jam artist, nuk smerë me politikë. Ska problem, merret politika me ty. Se dhe arti është politik në mënyrën kush ndihmon artistët, kush edhe në kushte pandemie inkurajon edhe ato koncertet poshtë pallatit, apo një teatr, apo një balet, apo një opera online. Kështu që politika, duam ne, është instrument i cili mund ndikoj mirë ose keq në art, mirë ose keq në infrastrukturë, mirë ose keq në ujësjellës, mirë ose keq në biblioteka. Kështu që për gjitha këto raste, posu morën me politikë, do merret me ne, dhe do vendosin të tjerë për ne. Kështu që unë them, hajtë bëjmë gjënë e durë. Merremi vetë me politikë, në sensin fillimisht si qytetarë që votojnë, edhe pastaj si aktivistë që mobilizojnë tjerët për çfarë është drejtimi i durë, edhe ku është puna më e mbarë për qytetin e për vendin tonë. Ishte shumë kënaqësi, ju urë shumë sukses, po në finale do ta mbyll me një barcelet, me një anekdotë.
kryetari historik i Kongresit Amerikan, që e Tip O'Neill. Tip O'Neill ishte një 20 herë kongresmen, aty mandati ishte në 2 vite. Dhe thotë, sa e rëndësishme është që t'ua thoni njerëz dhe troqë, kur ju duhet ndihmë. E thotë, unë kisha një teto për balë, një gjyshe, që ishte nga tjetër e rrugës. E thoshte, sa e që binte borë, pastroja të rrugicën time, e ka bëhe rrugën, pastroja të rrugicën e saj. Pastaj ta sa e që kishte një situatë të vështirë me motin e shira, bëja pazar për vete, bëja dhe pazar për. Në vjeshtë, kur binin gjetet, pastroja të gjetet para shpistime, bëja pastroja dhe asaj. Dhe kishim një marrëdhënie shumë të mirë. Një ditë ta kisha votimet, atje në Amerikë votimet bën ditë martë. E marta e parë, duket e nëntorit. Edhe mbaroi votimet, unë kthehem, kur shohum këtë nënokër, kjo tha në karrigën e vetë që lëkunde aty, tha në kishë dalë në avli, edhe lëkunde aty. E them teto, si të shkoj dita? Mirë të keqe nëna, tha, as dole sot, se ishen çik kështu si paqet. Si mos dole sot, apo nuk më votove? U të keqe nëna, tha, po gjersa nuk më the, tha, mendova që s'ke nevojë. Kështu që ndonjëherë në politikë është shumë e rëndësishme mos të marrësh gjërat për të mirë qenë. Kështu që unë po ju a them, unë kam nevojë për ju. Edi Rama ka nevojë për ju, PS-ja ka nevojë për ju. Dhe të paktën tani nuk kemi justifikimin që tha ky s'na tha, Rrezik s'ka nevojë se shikon sondazhet. Kështu që për gjithë këto arsye, kam nevojë për ju dhe për energjinë tuaj edhe për gjithë mbështetjen tuaj të bukur. Shumë faleminderit.